Shikoj ndëruar mi mrama, mirë se erdhët në emisionin për balli. Unë jam Muhammed Harlau. Sonde do të ndesh një intervisa që kanë të bëjnë me procesin e reintegrimit të personave apo luftëtarëve të kthyer nga luftrat në Siri dhe Irak. Si po shkon procesi i reintegrimit, çfarë do thotë kjo për institucionet dhe se çfarë do thotë kjo për shoqërinë kosovare për këta persona të rikthyer do të shohim nga intervistat në vazhdim. Fillimisht, ju ftoj të ndesh një intervistë me personin e rikthyer, të cilin e kishëm intervistuar në 10 të vitit 2017, është fjala për personin Albert Berisha. Ta djekim intervistën e ti dhe se çfarë thoshte ai në atë kohë. Po bën tani 4 vjetë që jam këty prej Sirisë dhe në gusht të këti viti janë bush 3 vjetë që kam fillu procesin hetimor dhe procesin gjyqësor. Do më thonë me 11 gusht ka qenë dita kur unë një jam arrestu, edhe pas 2 dite ka qenë e defilimi i famshëm i 20 personave për krejt medjave vendore. Edhe ka 3 vite që nuk kemi pas asë një loj përkraje institucionale, për kundra ze kemi pas një presion për organeve të shtetit, një presion nga ana gjykatave, një presion nga ana prokurorisë për pranim të fajsis, kemi pas presion të vazhdushëm social etiketimin nga më të ndryshmet, ndërkaq, unë me sa di, qeveria e ka miratuar një strategji për luftim të ekstremizmit të dhunshëm dhe programet të reintegrimit, mirë po ato janë vetëm në letër, dhe deri më tani nuk është se kemi pas ndonjë përkrahje konkrete. Nuk po vlas vetëm unë, po numri më i madh i pjesarëve të cilët janë kthyer, deri më tani e kanë ndjej vetëm dorën e fortë të shtetit. Unë mendoj që shumica e personave që janë kthyer janë pendu për veprimet që i kanë bërë më herët. Vetë fakti që janë të pranishëm në Kosovë, dhe më thënë se ata kanë vendosë që në një moment të caktu me u rikthy në vendindin e vetë edhe me u ndje pjesë e kësaj shoqërie. Qeveria kresa që ka bërë deri më tani, ka bërë vetëm programe në letër. Nuk është se kanë pa ndonjë program që është zbatuar në praktikë. Flitës se do të ketë programe për deradikalizim në Burgje, mirë po unë nuk besoj se ka me funksionu ndonjë herë. Nuk mund është një person i cili ka qenë një viktime, një ideologjie të caktume, me vazhdu me viktimizua koma më shumë. Në rast se personi është kthyer dhe ti i ja jep opsionin e vetëm burgimin dhe pasaj tenton se me deradikalizu brenda burgut, u mendoj se nuk funksionon. Personat të tillë mund të aktrojnë brenda burgut, mund të pajtohen me fatin përkohësisht, mirë po asë se nuk është se kanë ndryshu mendim apo qasje, edhe pas daljes nga burgut. Kemi plot personat të cilët asnjëherë nuk është ofruar mundësia për punësim, mundësia për edukim, nuk është larguar presioni social që kanë pasur, nuk është marrë shteti asnjëherë me sigurinë e tyre, ka personat të cilët madje kanë bashkëpunuar me shtetin në fazat të ndryshme dhe pasaj janë dekonspiruar dhe janë rrezikuar, as aspekti sigurisë nga ana shtetit nuk është ofruar mjaftueshëm dhe ata persona pritet që kur dalin nga burgu të kenë një të ardhme të pasigurt. Çdo program i cili përfshin vetëm masat e forta të shtetit, atëherë është i destinuar të dështojë. Nëse nuk ka një kombinim të masave të forta dhe masave të buta, unë mendoj se do të dështojmë. Nuk them se të gjithë personat do të reintegruohen më një herë. Nëse dikush ka bërë krime, nëse dikush ka bërë vepra shënjërzore, pa dyshim se duhet të ndëshkohet për veprimet e bëra. Mirë po, nëse dikush faji vetëm i ti është që ka shkuar në teritorin e Sirisë, në kohën kur të gjithë e kanë përkrahur dhe të gjithë kanë dhënë dritën jeshile për të bërë një veprim të tillë, atëherë bie se ti një person e ke vendosur në kurth dhe po vazhdon ta viktimizosh akoma më shumë. Personat e tillë, të cilët janë të infektuar me ideologji ekstremiste, fillimisht kanë qenë të vetë izoluar. Dhe shoqëria, shteti jonë, ka fillu të izoloj akoma më shumë. Prej momentit të arrestimit, prej momentit të përballjes me gjykata, ka pas një presion të vazhdueshëm medial ndaj këtyre personave dhe familjeve të tyre, gjë që ka bërë që këta persona të izolohen dhe të mbyllen akoma më shumë në vetveten. Shumë nga ta nuk e kanë ndjerë asnjëherë dorën e butë të shtetit, nuk e kanë ndjerë asnjë lloj përkraje nga ana e shtetit. Madje janë të zhgënjur edhe me Bashkësinë Islame të Kosovës. Janë të zhgënjur me Bashkësinë Islame të Kosovës dhe shohin sikurse bashkëpunëtore për shtetit në shtypjen e tyre. Janë të zhgënjur edhe me imamt të cilët janë të famshëm nëpër YouTube dhe rrjetet e tjera sociale si imam konservator, për arsye se asnjë nga ata nuk ju ka hap derën asnjëherë me pyetje se në çfarë gjendje janë dhe si po ja dalin të përballen me krejt këtë presion. Imamët është dashur që të jenë në krah të tyre vazhdimisht. Fillimisht nuk është dashur me bë gabime
në gjuhën e tyre të përdorur, qoftë publikisht, qoftë privatisht. Dhe këta persona janë viktimë e dikujt. Dhe imamet është dashur të dalin krah që në fillim, por është dashur të ndalojnë që në fillim, dhe pas rikthimit të tyre është dashur të dalin krah dhe të përkrahin në komplet procesit në me të cilin ata janë përballë. Shumë nga këta persona janë jashtëzakonisht të shkënjur me imam, madje më shumë se sa me shtetin, sa ata nuk kanë llogarit në shtetin as sa kanë llogarit në këta imam. Në vazhdim të ndjekim zotrin Skender Perteshi nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë, i cili flet për procesin e reintegrimit të tyre personave dhe rolin e shoqërisë civile dhe institucioneve të Republikës së Kosovës në reintegrimin e këtyre personave. Ta ndjekim. Çdo program i mirë fillt i suksesshëm ose gjithë përfshirës për reintegrim dhe rehabilitim normal inkorporon zbatimin e këtij programi inkorporon ose marrin pjesë shumë institucione. Disa për institucione më të rëndësishme është Agjencia e Kosovës për Inteligjencë dhe Policia e Kosovës, GTRA, Drejtoria kundër Terrorizmit. Do të thotë çdo program për secilin, nuk ka program gjithë përfshirë për këtë individ. Secili për secilin individ ka një vlerësim të veçantë. Atëherë vlerësimi i rrezikut për secilin individ bëhet në kuadër të atij programi për secilin individ, trajtohen edhe, do të thotë, mekanizmat ku duhet më marr për rehabilitimin ose reintegrimin e tyre dhe masat që duhet më marr. Në këtë rast, policia dhe në këtë rast AKI-ja banë vlerësim për secilin individ, jep opinionin për nivelin e rrezikut që mundet më shpërfaq një person i saktum, por ashtu edhe kjo mohet në bazë sjellje që një person i ka bërë gjatë dhe sa ka qëndruar burg 3 ose 4 vjet. Bos qëllë që i ka bëjt, ndoshta ka demonstruar që është ende përfaqëson ideologjinë që ka përfaqësuar më herët, apo ka hek dorë. Në bazë të vlerësimi, atëherë ndërmerren edhe mosat. Ose janë burg, po edhe mosat del jashtë burgut për çështën e reintegrimit. Te çështja e dënimit, gjithë janë dënuar për pjesëmarrjen në konflikte të huaja për organizata terroriste. Do thotë, kjo është dënimet që janë shku, sepse asnjëna prej ose shumë pak prej tyre që janë për momentin burg janë dënuar me ligjin e ri. Po të ishte ligjëri para vitit 2013, që të të menë në bjellet vjetë, dështë të bërë. Që kjo është. Dhe të tisa pare që tarve tonë që kanë vëlliruar vitit 2018. Vitit 2019, 2020, është shumisa të burgosënve që kanë mëtë pjesë lukëta të huaj e shbendit, do të lirohen, do të dalin, do të vazhdojnë të jetojnë në komunitetet dhe që kanë qenë të caktume. Këto është shumë rëndësishme dyjonë. Ona pare është familja, do të se sepse familja ka gashme me prit. Ta ofrëm dhe vetë që kanë votu. Familja ka bedhe shumë mirë, po dhe komunitit të ka frikë prej ishë liftetarëve të uj, po dhe për familje që ka marë pjesë në të luftra. Dhe tëtë, përveç punës të modhe në burgje, përveç punës të modhe me qytetarët ose me subjektet që kanë qenë pjesë e ekstremizmit, dhe shumë dhe që kanë përfasu këtë ideologi, duhet punohet familje, dhe tëtë, çka bëni për të më radikalizuar, cilat janë mosat ose ndryshimet që duhet me kriju në atë ambient për me bot letër integrimin e tyre, po ditën e kohë duhet me punu edhe me komunitetin, sepse komuniteti, qytetarët, rrethi ku jetojnë, kanë frikë, do thotë nuk njihen në rehat dhe i shohin si rrezik, ish luftëtar, kryesisht ish luftëtar të huaj. Më pak rrezik i shohin fëmijët edhe gratë që kanë udhëtuar që rikthehen, por shumë rrezik i shohin luftëtar të huaj. Ose, me thonë, pjesëmarrës ose burra që kanë udhëtuar në Siri e Irak, se nuk e di më kanë qenë gjithë luftëtarë, se nuk kanë qenë luftëtarë, por më kanë më korrekt ato që e thojmë. Kjo përveç punës me familjar, duhet bëhet një punë shumë e madhe me komunitetin. Thotë, institucionet e shtetit duhet të bindin komunitetin që këta kanë kaluar një program të integrimit, edhe policia, prokuroria ose komunat janë duke punuar me këto familje me këta persona që mund të shpërfaqin rrezik për qoftë për komunitetin ose për sigurinë nacionale përgjithësi. Nëse këto dyja arritën suksesshëm, puna në komunitet, puna me familje dhe puna në burgje, normal me gjithë me përzimin e gjithë mekanizmat shtetit për me zbatuar një program ndërkohë, atë besoj suksesshëm apo çështë që mund të bëhet në Kosovë, mund të bëhet sërish një shembull i mirë. Mirë për tash për integrimin e personave të caktuar. Se jemi përmend shembullin mirë për luftimin për arrestimet e mëdha që kemi bërë. E tash të ndjekim një intervistë me Lulzim Fushtica nga Qeveria e Kosovës, i cili është përgjegjës dhe koordinator nacional për të parë se cili është roli i Qeverisë së Republikës së Kosovës në procesin e reintegrimit të këtyre personave. Qeveria e Republikës së Kosovës si në ndeni në vitin 2015 e hartoi dhe miratoi strategjinë për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që shpijen terrorizëm pra vitin 2015-2020 dhe në kuadër të kësaj strategjie të parapara aktivitetet specifike të cilat janë të ndërlidhura me pyetjen që bët ju. Në vitet e fundit, pra si e thate edhe ju, kemi pas që një numëri qytetarëve të Republikës së Kosovës ka marrë atë rrugë, janë manipuluar nga personat të ndryshëm që të marrin pjesë në luftrat e huaja, si që në djeni edhe qeveria e Republikës së Kosovës ka miratuar edhe ligjin, pra në përmjet parlamentit, ligjin që ndalon dhe sankcionon pjesëmarrjen e qytetarëve të Republikës së Kosovës në konfliktet e huaja.
Si rjedhoj gjitha këtyre që i përmendëm edhe këtu, ne kemi marrë hapa konkret në procesin e reintegrimit dhe deradikalizimit të këtyre personave. Si hapa konkret që qeveria e Kosovës i ka marrë në kuadrë të strategjisë dhe veprimeve të saja, kanë qenë edhe krimi që është në fazën përfundimtare, krimi divizionit për parandalim dhe reintegrim në kuadrë të Ministrisë Punët Breshme, që për qëllim ka reintegrime këtyre personave pas përfundimit të procesit, pra pas përfundimit të denimit që vuajnë në kuadrë të shërbimit korektus, dhe po ashtu Qeveria Republikës Kosovës në bashkëpunim të ngushtë me Qeverinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës ka fillu program specifik për ndërtimin e kapaciteteve të shërbimit korektus në qasjen e reintegrimit dhe radikalizimit të këtyre burgosëve që janë duke vuajtur denimin në institucionet të shërbimit korektus. Pra, e përmendë, këtë janë dy proceset të ndara. Procesi parë ka të bëj me punën që do të bëj këtë divizion se përmendë, divizioni për reintegrim, i cili është kryuar në, që është në fazën finalit të krijimit në kuadrat e Ministrisë Punët Brendshme. Bashkëndimi do të jetë nëpërmjet Ministrisë Punët Brendshme, Ministrisë së Drejtësisë, prej momentit kur një person do të lirohet nga burgu, Ministria Punët Brendshme, këtë divizion ta merë përgjithsin të facilitimit apo lehtësimit të këtyre personave që të reintegrohen në shoqëri, duke filluar prej nivelit qendror dhe nivelin lokal. Do të jetë një bashkëndim i ngushtë ndërmjet institucioneve nivelit qendror dhe nivelit lokal, dhe si primatin do ta ketë Ministria Punët Brendshme ky divizion i cili do të ndihmojë këta persona që të kthehen. Sa i përket memorandumit, kjo është në kuadrë të Ministrisë Drejtësisë. Ministria Drejtësisë është e vërtetë që ka nëshku një marrëveshje të bashkëpunimit me Bashkësinë Islame të Kosovës për ndihmë që Bashkësia Islame të Kosovës do t'i jap institucioneve të shërbimit korrektus në procesin e deradikalizimit të personave që janë duke vuajtur në shërbimin korrektus. Këto, do me thonë, për informata më të detajuara, Ministria Drejtësisë i ka këto informata saj për këti memorandumi, po kjo është në vit me bashkëndim edhe me institucionet tjera edhe me qeverinë e Kosovës. Mund të themi që nuk ka qytetarë Kosovës që ju kanë bashkëngjitur lutetue në dy vitet e fundit, nuk ka qytetarë të Republikës Kosovës që ju kanë bashkëngjitur lutrave. Sfid që jetë, e përmendëm më herët, është procesi i reintegrimit dhe radikalizimit të këtyre personave që ende ngjiten në tjep, ose janë duke vuajtur dënimin në institucionet e shërbimit korrektus. Qeveria e Kosovës jetë e përkushtuar të jetë pjesë e gjitha iniciativave si rajonale dhe globale në luftë kundër terrorizmit dhe jetë e përkushtuar të jetë pjesë e koalicionit anti-ISIS. Në procesin e reintegrimit të këtyre personave nga Siria dhe luftrat që janë zhvilluar në Irak, pasi që janë rikthyer në Kosovë, rol të rëndësishëm natyrshëm që ka dhe Bashkësia Islame e Kosovës dhe imamët. Shohim intervistën të cilën e kemi realizuar me kryeimamin e Kosovës zotrin Sabre Bajgora. Ta ndjekim. Si çdo institucion tjetër që është marrë me çështjen e luftës së krizës në Siri dhe involvimin e luftëtarëve të huaj që i quajmë LHT, po ashtu edhe Kosova ka shkuar dhe ka ndjekur hapat e shteteve mike dhe shteteve që në një formë apo tjetër janë të involvuar në krizën e Sirisë. Andaj duke parë se edhe një numër i kosovarëve ka qenë involvuar në forma të ndryshme në këtë luftë të Sirisë, që për neve si Bashkia Islame ka qenë edhe është luftë pa kuptim, është një luftë vllavërase dhe në asnjë mënyrë nuk mund ta quajmë si një luftë të shenjtë që dikush është përpjekur ta propagandojë si xhihad. Andaj duke qenë pjesë e institucionit Kosovës që janë marrë në mënyrë të vazhdueshme këtë problem, jemi përpjekur të japim kontributin tonë në reintegrimin e atyre që janë kthyer dhe apo do të kthehen nga vatat e krizës në Siri dhe Irak. Si Bashkisë Islame e Kosovës kemi qenë pjesë e pandashme e ekipit për përpilimin e strategjisë kombëtare kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhënshëm. Dhe vazhdojmë të japim kontributin tonë në këto forumet të sigurisë, në sekretariatin për siguri të Kosovës dhe në shumë forumet të tjera. Dhe qëllimi ynë ka qenë që të jemi pjesë e pandashme e këtij procesi në kuptimin që të huajt luftëtarët që kthehen nga ato vatet e krizës kanë nevojë ndoshta për një këshill fetare, kanë nevojë për një bisedë me një hoxh, një imam apo një prish fetar në mënyrë që të reflektojnë për të ardhmen e tyre, sepse askush nuk i interesuar të dënojë njerëz apo të gjykojë njerëz, por si shoqëri
Intenca jonë është që ata të risocializohen apo reintegrohen dhe të jenë sërish pjesë e parabartë dhe e hapur e shoqërisë sonë. Si Bashkisë Islame e Kosovës kemi marrë pjesë në disa trajnime në nivel ndërkombëtar, duke marrë nga përvojat e vendeve më të mëdha që janë përballur më herët me këtë fenomen në shtetet e tyre. Andaj, jemi përpjekur që të bëjmë programet të veçanta për riintegrimin e këtyre njerëzve që kanë kaluar në për këto procese gjyqësore. Dhe mendoj se jemi në rrugë të mbarë që janë dy programe që konsistojnë në segmentin e riintegrimit, se e pjesë e këtyre është pra edhe riedukimi fetar apo rishikimi i bindjeve të tyre fetare për të vazhduar jetën e tyre. Duke marrë përvojat nga vendet e ndryshme të bashkimit evropian, duke parë se kolegët tanë anëmban në Evropës janë të kyçur në këto procese të lirimit të përburgje, kemi dashur që edhe Kosova të mos ngecë mbrapa në këtë segment, andaj shpesher kemi biseduar me Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë e Burgjeve që edhe ne të jemi pjesë e këtyre lirimeve në përburgje. Ka rastisur pra që këto vitet të fundit më shumë të merë me qështën ekstremizmi fetar. Andaj, edhe memorandumi që kemi nëshkruar kohëve të fundit me Ministrinë e Drejtësisë, ka pikrisht në fokus këtë segment ligjërimin e përburgje. Por ligjërimi do t'jen ndarë në dy segmente. Duke pas parasysh se ne në burgje tona kemi të burgosur të dënuar për delikte të ndryshme, pjesë ma e madhe e ligjëratave të imambe në për këtë burgje do t'jetë për ligjërata vetëdijësuese, ligjërata që u jep një rast e hapësirë të burgosurve që ta rishikojnë të kaluarin e tyre, të pendohen dhe në mënyrë që pas daljes nga burgu të jenë pjesëtarë të barabartë të shoqërisë. Por, kjo nuk varet nga ne tash nga hoxhallarët, por varet kryesisht nga vullneti i të dënuarve nëse dëshirojnë të jenë pjesë e programeve tona të përbashkëta. E këto programe nuk janë vetëm të imamve, po janë një program i psikologëve, i punëtorëve social, i njerëzve që mirën me identifikimin e problemeve që mund të kenë të burgosurit, apo edhe me ato qëllime dhe synimet e tyre se çka pas daljes tyre nga burgu. Pra, nuk mund të detyrojmë ata me dhunë që të jenë pjesë programeve tona, por ne do të përpiqemi të depërtojmë të këta me këshillat mira, që të bisedojmë nëse ka mundësi, nëse ka hapsirë, të bisedojmë me ta, të rishikojnë atë bindet e tyre, sepse si që përshjet, bindet e tyre kanë qenë skajshmërisht radikale, skajshmërisht të pakapshme për arealin e hapsira ku ne jetojmë dhe bashkëpunojmë dhe bashkëveprojmë me islamin. Kështu që ne duhet të japim kontributin tonë maksimal që ata të bindim në një mënyrë që të rikthehen në ato binaret normal të jetës që kemi pas edhe para krizën së siri. Ne kemi shkuar si Bashkisë Islame edhe një apo dy hapa më larë se këto programe, sepse ne familjet e tyre kemi pjesë të gjematëve tona. Andaj kemi shtri fokusin e aktiviteteve tona si Bashkisë Islame në darës në veçanti, edhe me punë në për teren me familjet që janë të prekur nga kjo fenomen. Sepse pjesa më e ndihshme është në Kosovë dihet që është familja, domthonë ajo që kanë ndikimin dhe impaktin më të madh tek njerëzit është familja. Dhe ne me kujdesu, po kujdesemi që familjet që e kanë ndonjë të burgosur apo të dënuar për këtë çështje apo që ende janë në vatë të krizës, të përpiqemi që të bisedojmë me ta, të kishim hallet e tyre, problemet e tyre, sepse besoni shumë prej tyre në raste sociale. Dhe shoqëria pak ka bërë që familjet e tyre ta ndjejnë dorën e shtetit apo dorën e ndihmës, kështu që në shumë raste jemi detyruar që vetë si Bashkisë Islame, përkundër paragjykimeve që kemi pasur nga një pjesë e shoqërisë, megjithatë të përpiqemi që familjet e tyre të kujdesim me ndoshta për mbarvajtjen e proceseve të shkollimit të fëmijëve të tyre e të tjera. Dhe unë mendoj se nëse suksesi do të jetë pikërisht në këtë segment. Fal një aktiviteti që bëhet në përterren nga imamët tanë, nga kryesia, nga profesorët e fakultetit të medresës, po fal edhe departamenteve që i kemi engas për këtë çështje, departamenti i gruas, i cili një departament ka një ndikim jashtëzakonisht të madh, sepse dihet që gratë e tyre që janë shqiri vazhdojnë të jenë këtu apo nënët e tyre dhe ne përpiqemi që në përmes tyre të dëpërtojmë në zbutjen e kësaj krize dhe në një formë të nxisim familjet e tyre që të bashkëpunojmë me neve, të bashkëpunojmë me pushtetin që
ata të ndikojnë që edhe të më të afërt të tyre që gjendën përpuqje të vetëdijson në një formë për të rikthyer shoqërisë, sepse ne nuk kemi qëllim që njerëzit të dënojmë, por qëllimi ynë është që njerëzit të vetëdijsojmë, ta pranojnë gabimin e tyre që të jenë sërish pjesë e shoqërisë sonë, e cila ka nevojë për ta ndërtuar këtë shtet të matutje e nuk ka nevojë që ne të hajmojmë rinin apo popullatën tonë me ide që nuk e përkasin mentalitetit dhe vetë të fejë sonë në Kosovë që kemë. Të pakët janë ata imam që janë dënuar dhe që janë në proceset në gjykim, sepse jo dini se tashmë dy raste fundit në imamët të ndollën të pafajshëm, domon akt akuzat e tyre nuk u vërtetuan. I vetmi rast është rasti i imamit Zekeria Qazimit, që është prej imamit që njihet, ndërkohë që imamet të tjerë nuk kemi në të dënuar, janë në gjematet e tyre. Po imamet e kam pasur një rol, po jo imamet nga Kosova, fatkesisht, këtë ndikime kam pasur për të keq imamet nga Maqedonia, të cilët po ashtu nuk kanë qenë edhe nuk janë pjesë e Bashkisë Islame Shqiptare të Maqedonisë. Pjesa dërmuese e atyre me të cilët ne kemi biseduar, që janë kthyer nga vatet e krizës, ata pothuajse janë prej e këtyre propagandave të tmerrshme që janë bërë për të shkuar në Siri, duke joshur në forma të ndryshme, duke joshur nga aspekti edhe material, duke joshur nga aspekti se atyre po bëhet e padrejtë në Siri dhe duhet të ndihmohet. Andaj, unë besoj se me këtë kategori të njerëzve që janë të rikthyer, janë të penduar dhe ata me xhepresin një rast që ne t'u afrojmë që sërish të rikthehen dhe të jenë pjesë e barabartë e shoqërisë sonë. E tash të shohim se çfarë thot imami nga Mitrovica e Krem Avdiu sa i përket temës së reintegrimit të personave apo luftëtarëve të rikthyer nga këto votra. Sigurisht që është temë komplekse edhe me ndjeshmëri të lartë, për arsye se nuk kemi të bëjmë me një kategori kriminelesh ordiner. Kemi të bëjmë me një kategori të njerëzve të cilët kanë ardhur ndesh me ligjin, po jo detyrimisht me veprimet caktuara, sa shkelja e tyre ka të bëjë më shumë me idenë. Edhe për këtë arsye, unë mendoj se prej fillimit kjo temë e ka pas një shpërfilje e cila e ka kriju një vakum të madhë me pasoja, për shkak se në të gjitha këto procese në të cilat ka kalu shoqëria jonë, të fillu prej trajtimeve mediatike, deri te ato të organeve të ndjekjes e të sigurisë të gjyqësorit e kështu me radhë, në të gjitha këto, unë mendoj se më spaku është trajtu ideja si ide, e pak më tepër është trajtu si diçka e prekshme edhe fizike. E unë mendoj se te rasti i te i kalimeve edhe i keq kuptimeve në kuptimin fetar, që me gjuhën moderne quhen ekstremizëm, po ky term ka edhe në terminologjinë fetare e ka hapësirën e vet. Në këtë rast unë mendoj se nuk është represioni, madje nuk janë as masat e sigurisë ato të cilat e shërojnë si dukuri. E kam fjalën idenë si ide, nuk është se them derisa me ligj është ndaluar që të mirë të pjesin konfliktet e huaja, se nuk duhet njerëzit të japin përgjegjësi para drejtësisë. Mirë po, krahas kësaj unë mendoj se shoqëria jonë do të duhej mobilizuar shumë më shumë se sa ka qenë për ta trajtuar këtë temë ashtu si duhet. Në një të kaluar, jemi të gjithë dëshmitarë dhe besoj se pajtoheni edhe ju se është bo një lloj fushate të themi sensibilizuese, mirë po aty më tepër ka pas ofendime, linçime, demagogji, se sa që në të vërtet ka pas trajtim të idesa të rrezikut në kuptimin e drejt të fjales. Andaj, unë mendoj se nëse ju kujtohet kur kemi qenë të vegjele dhe kur jemi mërdhin ditët e dimrit dhe ne Kosovarët themi na kanë ratë duajt përthojsh vetëm me ujtë ftoftë ose me akull kemi mundur t'i ngrohim prap ato. Kështu që te i kalimet në të kuptuar të ndryshëm në koncept, në rastin konkret fetar, islam, ato ka mundësi që të shërohen vetëm me bindje të cilat do t'u azon vendin atyre keq kuptimeve. Pra ekziston në trurin, në mendjen e disa personave një vakum apo një hapësirë cilën e ka zon ai keq kuptim, edhe nëse ajo mendje zbrazet e nuk do të zbrazet përveç se nëse e shtyjm edhe ato them figurativisht pak si dhomshëm me bindjet e sakta edhe me kuptimet e drejta lidhur me fenë. Unë mendoj se në këtë aspekt roli i tyre është vendimtar, nëse jo edhe i vetmi,
edhe pse të gjitha pjesët edhe shtresat tjera të shoqërisë e kanë rolin e vet, duhet ta kenë rolin suportues, që në rastin ton të Kosovës sidomos mendoj se nuk e kanë pas në asnjë çast rolin suportues të imamëve, kanë pas rol pengues dhe ne një pjesë e këtyre imamëve që në një farë mënyrë parimisht edhe idealisht jemi rënditur në luftimin e ekstremizmit dhe terrorizmit në një farë mënyrë, edhe ne vetë jemi linçuar dhe i kemi provuar të themi në lëkurën tonë dhe në shpinën tonë disa nga këto veprime të pamatura, po megjithatë prapë ndodhemi para një situate në të cilën megjithatë nuk duhet të mbajmë inate, por duhet të merremi me këtë punë. Kështu që unë mendoj se njerëzit e mendjes, njohësit e mirëfillt të Islamit duhet të patjetër të jenë ata edhe kanë rol obligativisht të rëndësishëm që të merren me rregullimin ose me shërimin e këtyre deformimeve. Mendoj se shtegu, pikkalimi nëpërmjet cilit kalojnë idet ekstremiste tek një person e posaçërisht tek një i ri, sikurse në rastin ton duke qenë se shumica e të prekurëve nga këto ide janë të rinje edhe të reja, unë mendoj se shtegu kryesor është se është shfrytzu nga çarçet e caktuara ose është keq përdor entuziazmi, euforia, dashamirësia dhe dashuria ndaj fesë dhe Islamit, po gjithashtu është keq përdor edhe mungesa informacioneve dhe njohurive të mirëfillta rreth Islamit. Edhe e njëjta gjë tash duhet bëhet me të kundërtën. Duhet t'i themi stop ose ta vëmë nën kontroll euforinë dhe entuziazmin, ndërsa mendjen e këtyre njerëzve ta ushqejmë me njohuri të mirëfillta. Unë mendoj se kjo do ta afronte situatën më afër balansit. Nuk jam optimist se do të mund të çrënjoset ekstremizmi si bukuri, për arsye se kam bindjen se prej se ekziston njerëzimi gjithmonë ka pas keq kuptime, gjithmonë ka pas të i kalime ekstremizma, mirë po neve na intereson që kjo të mos shëndrohet në dukuri, po arritëm të izolojmë thjesht në fenomene të izoluara, besoj se do të ishim shumë fatlum në këtë aspekt. Unë mendoj se edhe po t'i lam disa prej tyre, hipotetikisht po flasë, se derisa dikush thotë se 3 vite janë pak të qëndrojnë në burgun, me gjithatë e mendoj, e kam provu personalisht burgun, 3 vite janë shumë të gjata, 3 dit janë shumë të gjata në burg, pastaj nuk kemi garancë se qëndrimi në burg, ma dje dhe për krimet ordinere, se është mas efikase që njerëzit të pendohen, të njëjnë keqardhje për veprën e kryer dhe të heqin dorë prej saj. Mbetet burgu e shkakton vetëm një gjë, vetëm frikën prej burgut, ose frikën prej masës e represive që nuk e diskutojmë se është e drejtë apo nuk është e drejtë. Kështu që unë do të doja edhe do të isha shumë i lumtur sikur krahas këtyre masave, institucionet tona të merrnin edhe masa paralele që do të mirëshin me trajtimin e mendësisë, me trajtimin e bindjeve, me trajtimin e asaj euforie dhe ati entuziazmi i cili ka ekzistu dhe i ka qua ta djemë dhe ato vajza deri në atë pikë. Do të doja që këta të rinjë gjatë qëndrimit tyre në burg, ne edhim se se cili burgosur i ka drejtat e veta, për shembol, e burgos për 3 vite ama detyrosh me jelon ushqim edhe me jelon veshmbathje, a jemi marë me ushqimin e vetdijes tyre, a i kemi ushqy zemrën e tyre me atë që duhet, apo i kemi lanë që thjesht ata gjatë 3 viteve të mendojnë se ky shtet për ta është armiqësor, kjo shoqëri është armiqësore, ky sistem është anti-musliman ose anti-islam, se kjo është mendësia, edhe në një farë mënyrë, derisa ata mendojnë kështu, ne me veprimet e këtilla në mas të madhe i kontribuojmë që ajo bindje tek ata të voloset. Cila është alternativa? Unë mendoj se alternativa është që me ata njerëz të komunikohet gjatë gjithë historisë. Më vjen keq që kjo intervistë ndoshta nuk e ka hapësirën e mjaftueshme, cilën kanë gjatë gjithë historisë. Dietarët islam janë marrë me trajtimin e këtyre ideve. Edhe ka raste kur njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbasi, ka kontaktuar me një masë disa mishe të tyre, është fjala për një histori para 14 shekujsh, dhe ka arrit me elokuencën e tij, edhe me njohuritë e tij, të bindë 2/3 të tyre që të heqin dorë prej atyre ideve. Unë mendoj se njeriu në një farë mënyrë edhe nuk duhet gjykohet për idetë dhe për bindjet e veta. Për atë arsye neve kur
flasim kohëve të fundit për ekstremizmin, megjithatë themi ekstremizmi i dhunshëm është ai i cili shoqërinë e rrezikon në mënyrë të drejtë për drejtë. Unë mendoj se çdo lloj ekstremizmi e rrezikon shoqërinë. Mirë, por ne duhet të kemi kujdes se edhe çka e shkakton atë ekstremizëm, po mbi të gjitha edhe çka e ushqen. Por çka e shkakton, jemi ne hoxhallarët, njohësit e Islamit që do të mirëmi, edhe kemi obligim të mirëmi pavarësisht shteti a do të na përkrah apo do të na pengoj. Mu edhe kur më ka pengu shteti, unë prap jam marrë me luftimin e ekstremizmit. Edhe kur kam qenë i shënjestruar nga një herë edhe prej disa mediumeve, unë prap kam qenë, madje nuk ja lejoj askujt në Kosovë, se jam patriot shumë i madh dhe atdashës shumë i madh, që të jetë dikush më anti-ekstremist se unë. Konsideroj se jam antiterroristi dhe anti-ekstremisti numër 1 në Kosovë. Spaku synoj të jem i ktill. Edhe nëse dikush më pengon, unë e kam këtë punë idealizëm në shpirtin tim, shpirti im nuk bëhet rahat nëse unë nuk e jap kontributin tim në këtë aspekt. Mirë po, në anën tjetër janë disa themi, institucione, çarçe, individ, jo në kuptimin negativ të fjalës gjithsesi, që do të duhej në një farë mënyrë t'ia dinin hallin vetes, edhe të mos merren me ekstremizmin derisa nuk janë të pajisur me njohuritë e nevojshme, sikur se thot populli ynë, të mos shkohet në mal pasopat. Është mirë, do të thotë që edhe ekspertët e sigurisë të njohtohen me ku janë devijimet dhe tejkalimet. A është e drejtë që është kriju për shembull një bindje, një përshtypje ndoshta gjithë shoqërore se ekstremizmi ka të bëjë me pamje dhe duke të caktuar? A jam unë ekstremist pse kam mjekër, shtrohet pyetja. Shumë kush ndoshta konsideron një çot till, mirë, po është realitet ky. Unë besoj se ti nuk e ke këtë bindje. Çka dua të them me këtë? Nuk të bën, e pata thon një herë publikisht, po e përsëris prap, nuk të bën mjekra ekstremist për arsye se me 2 euro ja e berberit edhe çbash ekstremist. Ekstremizmi nuk është kaq i thjeshtë. Është shumë më kompleks. Lëshon rroj në zemrat edhe në mendjet e njerëzve, edhe për këtë arsye duhet të trajtohet për të shronjosur në këtë formë. Nëse nuk e bëjmë këtë gjë, nëse themi valla, unë tash po dorëzohem se s'qen kam unë polici, hetuesi, prokurori, gjykatësi, nuk qen kam unë ai i duhuri për ta bërë këtë punë. Po s'paku ta gjej një njerëz i cili e bën mirë, atë mos e pengoj, nëse ka nevojë edhe ta suportoj. Për çfarë arsye? Për arsye se kjo është për të mirën e përgjithshme. Është mirën për të mirën pikë së pari të atyre personave të cilët janë prekur nga ky virus, nga virusi i ekstremizmit dhe i keqkuptimeve të islamit. Unë mendoj se duhet ndodhi pardje, edhe duhet ndodhim vazhdimisht, edhe ne nuk duhet të flajmë derisa e kemi parasysh se një gjë e tillë e kërcënon shoqërinë tonë. Unë prapë po them, nuk është problemi nëse dikush do të përfundojë në burg ose jo, se fundja burgjet për këtë punë ekzistojnë. Problemi është nëse ne e shpërfillim këtë dukuri, nesër fëmia ime dhe yti mund të bëhet prej këtyre propagandave. Këto propaganda janë shumë perfide, Ervin. Unë ju them njerëzve me të cilët rri në vazhdimsi, xhamatit tim i them nganjëherë, nga se kur i drejtojmë xhamatit, nuk i drejtojmë asnjërit me emër me mbiemër, ndërsa e jap mesazhin. Them, ku është logjika që një hoxh i cili 20 vite u ligjëron juve dhe u flet juve, edhe ju e braktisni atë për një hoxh virtual, cilin kurse keni pa, kurse keni prej, kurse keni pi kafe me ta. Edhe thoni mahniteni, filani në YouTube ose në Facebook ose kështu me radh, mashallah na kënaqi. Ky joni kurse s'po din. Qysh mora vëlla, kur gjithë spodin këtë mësën me edasht vendin tanë, me edasht fejnë tanë, me edasht vetën tanë dhe familjen, fëqinsin tanë dhe ku ka mësim të islamit që thëtë ndryshe prej kësaj. Mendoj, është shumë e thjesht edhe shumë logjike të kuptohet se gjithë ato ide shkatruese të cilat nga njëherë në shumë raste kanë mbetë në nivelin e deklaratave, po me gjitha te që ka na garantone dhe që ka na siguron që nesër nuk do të kalojnë në nivelin e ekzekutimit, ku njerëzit për shembol u rehen për shkak të bindjeve tyre o të besimit ose të mosbesimit që e quim ne, për shkak se janë qafira, ata nuk meritojnë të jetojnë. Kush jeti o vlaj, Zoti jeti, do të tregu atyre njerëzve nga dalë se gjykimi për filanin e për fistekun, po edhe për mua edhe për ty, takon Zotit, nuk jeti ai që jep jetë ose merë jetë. Këta njerëz në një farë mënyre e janë formu kësisoj, për shkak se ne kemi leju si shoqëri që të getoizohen. Madje, po e them, ndoshta me vetë kritik, se edhe ne si fetar, brenda neve, brenda rrethit tonë, ne kemi leju që edhe më tepër të getoizohen, mirë po e kam bo me zgjedhjen e tyne, dhe atyre duhet të hapen dyrët e komunikimit. Mendoj se nuk duhet të stigmatizohen. Nëse njeriu është gjykuar dhe është dënuar me vendim fuqiplot,
edhe e ka vuajtur dënimin. Unë mendoj se pas daljes nga burga i duhet trajtohet si njeri i pastër, mase atë fajqe e ka bo, veç i ka pagu të gjitha fakturat për te. Edhe në këtë rast ne kemi nevoj shumë që atyre të hapim dyert e komunikimit, të ofrojmë një ngrohtësi edhe në një farë mënyre nëse kanë konsideruar. Po shprehem me terminologji fetare e që te ekstremistët është shumë e theksuar e përdorin shumë. Nëse mendojnë se kjo shoqëri është shoqëri jo besimtare, ose shoqëri ignorante, ose shoqëri illojtare, atëherë ne me sjelljen tonë dhe me zemërgjërsinë tonë është mirë t'ua bëjmë të ditun ose t'ua bëjmë të mundshme ta kuptojnë se e kanë gabim. Shumë. Shikojtë nëruar, ishte kjo e tëra sa i përket emisionit që ka të bëj me procesen e reintegrimit të luftëtarëve të rikthyer nga vatrat si Siria dhe Iraku, pam intervista të ndryshme për rolin e institucioneve, shoqërisë dhe imamëve në punën që ka të bëj me reintegrimin e këtyre personave. Në vazhdim, do të shohim një intervist me zonin Letafete Latifi, drejtore e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, e cila do të tregoj se kush janë shkaktarët që kemi ndotje të ajrit në rajonin e Prishtinës dhe Kosovës, ku janë të vendosur macit kryesor sa i përket cilësisë së ajrit dhe a mund të përmirësohet kjo në të ardhmen. Ta ndjekim. Mirëserdhët, jemi së bashku me zonin Letafete Latifi, drejtore e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, me cilën do të flasim për gjendjen e cilësisë së ajrit në Kosovë. Pse po ndodhin kryesisht të ikalimet e normave sa i përket cilësisë së ajrit në sezonën e vjeshtës dhe dimrit, por jo edhe gjatë verës? Për të parë se cila është gjendja, është alarmante dhe çfarë janë duke bërë institucionet? Zonja Latifi, mirëserdhët. Mirëserdhët. Atëherë, natyrshëm po e nisim me thash, kemi raportime kur fillon sezona e vjeshtës e vonshme dhe dimri, këta muajt nëntor, dhjetor, janar, shkurt, e ndoshta dhe më vonë, ka një alarm më të madh në publik sa i përket gjendjes së ndotjes së cilësisë së ajrit. Kryesisht duke ju referu macit që ekziston në ambasadën amerikane. A është gjendja alarmante? Fillimisht duhet ju informoj se përveç monitorit që ekziston në ambasadën amerikane, Instituti Hidrometeorologjik monitoron cilësinë e ajrit në nivel të gjithë Kosovës përmes 19 stacioneve monitoruese dhe nga këto monitorime ne vrejmë se kemi të kalime në sezonin e dimrit. Do të thotë gjatë këtij sezoni kemi ditë kur gjendja është alarmante, të kalimet janë të larta, gjë që dhe jepen rekomandimet pastaj bazu në informacionin që del nga Agjensioni Mjedisit, Instituti dhe normal dhe Ministria. Atëherë merren edhe jepen alarmojnë qytetarët ose informojnë qytetarët dhe Instituti i Shëndetit Publik rekomandon pastaj veprimet për mbrojtjen e shëndetit të njerëzit bazu në informacionet që dalin nga ne. Po, nëse ka krahasueshmëri, nëse ka analizë brenda Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, pse ndodh kë përketësim i kësaj gjendjes sa i përket ndotjes së ajrit gjatë kësaj periudhe? Për shkak që fillon qytetarët nxehen me dru dhe qemër, për shkak që edhe aspekteve tjera që ka ma shumë edhe mjegull apo diçka tjetër. Pse ndodh kjo gjatë kësaj periudhe? Si që përmend edhe ti, këto janë faktorë që ndërlidhen mes faktorit antropogen ose emisionet që lirohen nga burimet e ndodhse, po ashtu edhe kushtet atmosferike që janë faktorë nga vetë natyra. Duke ndërlidh këto dy faktor, kushtet atmosferike dhe emisionet që shkaktohen nga ndotësit që janë ngroja nga ngroja ose emisionet nga ekonomitë familjare që janë djegja lëndëve djegëse për ngroje të shtëpive, masne emisionet nga transporti dhe po ashtu edhe nga industria që në afërsi të Prishtinës e kemi një gigant industrial për gjenerimin e energjisë elektrike, po njëkohësisht për gjenerimin e emisioneve normale dhe emisioneve në ajër. Tash kur ndërlidhen emisionet e shkaktuara dhe kushtet meteorologjike, gjendja e cilësisë së ajrit në këtë rast përkeqësohet. Kur themi përkeqësohet, është në fakti se në kushtet me mjegull ose në kushtet me lagështi të lartë,
ndotësit që janë emitu konkretisht PM10-shat dhe 2.5-shat, për shkak se këta dy ndotës janë ata që gjithmonë shkaktojnë probleme në cilësi të ajrit në vendin tonë, po pothuajse në gjithë Evropën dhe në gjithë globin. Këto dy ndotës, kur grushetohen me kushtet meteorologjike, krijojnë një situatë jo të këndshme dhe krijojnë te kalime të normave të lejuara, për shkak se lagështia e lartë e ajrit ose mjegulla që krijohet në këtë sezon i grumbullon ndotësit. Kjo do të thotë është arsyeja. Mund të themi që është një impakt i madh edhe kushtet meteorologjike. Pa lënë anash emisionet, se po të mos kishim emisione, edhe kushtet meteorologjike nuk do ta krijoshin këtë gjendje që kemi. Mirë, po kur ndërlidhet emisionet ekzistuese në ajër dhe kushtet meteorologjike që janë mjegulla, lagështia, pastaj ernat, rryma e ajrit. Ata bëjnë këtë nata publikën pak më të qartë, sepse këto janë termat të cilat jo kretë masa mund të kuptoj. Ajo që ka raportim, thuhet që gjendja alarmante. Kosova dhe Prishtina është në vendin, Prishtina është në vendin e qyteteve matë më latë botës saj përket ndotjes së cilësisë së ajrit, do më dhënë kemi raportimi të ditëshme duke u thirë në Macin i cili është i vendosë të ambasada Amerikane. Hadë ndorim të kë Macë dhe të kjo statistikë për pasë e cilat janë edhe statistikat e Institutit Hidrometeorologjit Kosovës dhe a janë njëta, sepse publiku ka nevoj për shqetsohet natyrshëm, sepse ne çdo ditë thithim këtë ajër, jetojmë këtë ajër. Këto maca që ju i keni të ndotis në nivel Kosove, a njëta me macën e ambasadës amerikane, a keni këto, a janë shifrat e njëta, zona Latife? Nëse flasim për shifrat, shifrat në asnjë moment nuk mund të dalin identike, se më varet shumë edhe nga lokacioni se ku është vendosë stacioni monitorus. Ne kemi edhe macit e tonë që janë dy në Prishtinë, një është lokalizum në stacionin hidrometeorologjik, të Instituti Hidrometeorologjik, dhe tjetëri është që i vjen në zonën suburbane, na e thirim, se janë edhe tipet e stacionit. Stacioni i dytë është në zonën, është përball rilindjes, ndërtesës ishë rilindja, ose të ministria, pjesa qeverisë, dhe ky stacion është i tipit urban, trafik urban, që do të thotë është i thirun për matjen e ndikimit në cilësi të ajrit nga ndotja që krijohet prej trafikut në zonat urbane, trafiku në zonën urbane. Dhe stacioni i tret që na dhe publiku janë gjithmonë të thirë, është stacioni ambasadës amerikane, i cili është i vendosur në një zonë rezidenciale, ku kryesisht impakti vjen nga anvisria ose nga ngroja prej është i vendosur në Arbri, në pjesën e ambasadës, me shpesh po thënë me kry ka keku. Është në zonën rezidenciale, na e thirim në zonën rezidenciale, sepse ajo zonë është zonë e banimit, dhe përveç impaktit që mund të ketë nga keku, aty mundet të ketë impakt edhe nga anvisria, ose nga emisionet që shkaktohen nga ngroja e shtëpive, nga ekonomitë familjare. Kështu që ne, në analizat e tona, i marim në konsiderat stacionet e tona. Kuptohet, mirë po, stacioni i ambasadës amerikane përdor teknologjin e njëjtë që e kemi edhe jo, në këto dyja. Në këto dy stacionet. Mirë, po të macët e juve, ku kishin fjallën të stacionet, a janë të njëjta. Edhe pse, ne kemi teknologjin e njëjtë edhe në institut, edhe të stacioni që është i vendosur në rilindje, mirë po rezultatet normal që ndryshojnë. Nuk këmvare gjithherë vetëm teknologjia, a janë rezultatet e njëjta, se është teknologjia njëjtë. Rezultatet ndryshojnë për shkak të lokacionit, se mund të ketë impakte të ndryshme nga burime të ndryshme. Kështu që edhe rezultatet e tona me ambasadën amerikane kanë një ndryshim të vogël që është kryesisht për shkak të lokacionit ku është vendosur. Sepse teknologjia e të dy palëve, edhe ministria jonë, në këtë rast Instituti Hidrometeorologjik, edhe ambasada amerikane kanë teknologji që është konform standardeve evropiane dhe ata normal konform standardeve amerikane. Sepse thiren për matjet në objektin e ambasadës amerikane dhe normal e respektojnë
standardet e vendit të tyre. Ndërsa ne respektojmë standardet e bashkësisë evropiane. Dallimi do të thonë, ata kanë standardet e Nikonit, ne kemi BE-s. Ne kemi standardet e BE-s, po. A ka këtu dallim diçka që mundet më naçit kaq kesh në nivel më naçit në lojën ndërkombëtare me gjendjen çdo nat pothuajse, sidomos kur është koha shumë më e keqe në Kosovë, kur ka mjegull, kur ka zëmësi, i bie që Kosova është në top 5 kryeqytetet, Prishtina më falë, është në top 5 kryeqytetet me cilë me ndotin e ajrit më të madhë në botë. Qysh është e mundshme që kjo? Se kom të kjo për nga shpjegu publikut. Qysh e mbitë në nga kashla? Unë e mendoj ndryshe, unë e thamë se ndotja që është në Prishtin, në kushtet të tila atmosferike, nuk është që është vetëm në Prishtin. Si ndotje, alarmante, kryohet edhe në qytetet e tjera, madje edhe në shtetet e bashkësisë evropiane, mund të kryohet gjendje e njëjtë, por që impakti është kryesisht nga kushtet meteorologjike. Emisionet e krijuara dhe kushtet meteorologjike kur ndërlidhen mund të binë në një gjendje të akumulimit të ndotjes. Po fatkeqësisht Prishtina ka një orografi të tillë që është një fushë grop dhe është kur bie mbetet ajri poshtë mandej është tendenca për me u grumbullu ajri i ftohtë në ulësira është më e madhe. Në një moment të caktuar mund të vinë masa ajrore të ajrit të ngrot me një lagështi. Në këto raste krijohet një tip i mjegullës që në bashkëdyzim me ndotësit që lirohen nga burimet e ndotësit që i përmendëm, krijojnë një tampon zonë e cila grumbullon ndotjen në këtë fushë grop dhe krijon përkeqësim të gjendjes së ajrit dhe në këtë rast krijon edhe tejkalime, normal që është gjendje ngulfatëse edhe për qytetarët sepse në kushte të tilla me mjegull dhe me ndotës të kombinuar krijohet gjendja e smogut që është gjendje irrituese. Po, është smogu njëri prej problemeve kryesore që kemi ne në Prishtinë, ndoshta. Kjo kushte që elaborova janë smog. Do të thotë krijimi i inverzionit të temperaturave në tash mjegulla që krijon kur krijohet nga inverzioni i temperaturave dhe ndotësi që emitohen krijojnë gjendjen e smogut. Dhe kjo gjendje normal që është e dëmshme për shëndetin dhe nuk është e mirë. Dhe kjo absolutisht dhe kjo tregon që gjendja nuk është e mirë, domethënë në nivel edhe Kosove, po, sa për këtë cilësi. Në nivel edhe Kosove është ka raste kur kemi edhe në qytete të tjera të kalime. Që mund të elaborojmë më mirë edhe me tabelën që kemi bë Instituti Hidrometeorologjik që ka tabela. Dhe nga kjo tabelë shihet, këto janë gjitha stacionet që është mbuluar me Kosova. Në nivel Kosova. Në nivel Kosova. Dhe nga kjo tabelë shohim se kemi tejkalime edhe në qytetet e tjera, jo vetëm në Prishtinë. Cilat janë përveç Prishtinës, domethënë zonat më të që ka tejkalime apo që mund të themi kështu pak më popullore që ka ndotje më të madhe. Përveç Prishtinës, ndotje kemi edhe në qytetin kemi edhe në Drenas. Gjatë këti viti kemi pas specifike edhe hanin e Elezit, që dalon nga vitet e tjera, hani e Elezit nuk ka pas të kalime të larta sa ka gjatë vitit 2018, dhe kjo vijes është... A din arsyet? Po, kemi hulumtu ne si Institut Hidrometeorologjik në bashkëpunim edhe me agjensionin, me ekspertët mrena ministris, dhe kemi ardhë në një përfundim që kjo ka ardhë si rezultat i punimeve që janë zhvillu gjatë gjithë vitit në autostradë. Po, kjo ka qenë një shkak që ka rritë edhe koncentrimet e larta në ajrë, të ndotësit për më 10 dhe 2.5. Një gjë e tillë reflekton në faktin se edhe gjatë muajve të verës në këtë qytet, në këtë stacion, monitorus ka pas të kalime. Edhe gjatë verës, domethënë. Nuk është specifike në stacionet e tjera, në qytetet e tjera, por kemi specifike hanin e Elezit edhe Gjilanin. Gjilanin për shkak të lokacionit ku është i vendosur stacioni monitorus. Stacioni i monitorimit në Gjilan është i lokalizuar në afërsi të trafikut, ku është një trafik të jetë i dendur në qendër të qytetit. Dhe për shkak të trafikut të dendur dhe rrugës ku është ky trafik, është një pjesë kanjonike ku nuk lejon shpërndarjen e ndotjes dhe gjithë ndotja që emitohet nga transporti, këtë rast menjëherë direkt mund të lexohet në aparaturat e tona ose detektohet në analizerët që janë për detektimin e matjeve. Dhe në këtë rast kemi pas reflektim të koncentrimeve të larta në Gjilan, për shkak se
Edhe gjatë verës ka pas koncentrime, ka pas raste me tejkalime, për dallim nga qendrat e tjera matëse. Ndërsa në qytetet e tjera, gjatë verës nuk ka tejkalime. Kjo gjendje reflekton vetëm në sezonin e Kosovë. Në Kosovë 6 muaj i kemi të mirë, 6 muaj i kemi të keq. Po, realisht nga analiza që e bë, po i bjen që 6 muaj është ndotje dhe 6 muaj jo. Dhe kjo na jep një indikacion të mirë që mund të themi se përveç burimeve të emisioneve që shkaktohen nga ndotësit, përveç burimeve ndotëse, faktor shumë me rëndësi dhe shumë mund të themi faktor kogja rol të madhë që është të lujtë në këtë rast, janë kushtet meteorologjike që janë të reflektu në zonat të caktuara, e sidomos në rrethinën ose në rrafshin e Kosovës. Po, për shkak se rrafshi i Kosovës njihet që ka mjegulla më shumë në këtë zonë. Po. Për shkak të ulësirës që tash absolutisht. A do ndalemi te 2-3 çështje brenda që diskutohen për ndotësit më të mëdhej në Kosovë, edhe natyrshëm se si mund të përmirësohet kjo. Domthon, çka është të bëjë institucioni juaj së bashku me mekanizma të tjerë institucional në Kosovë për të përmirësuar gjendën? Ne nuk mundem vetëm të konstatojmë se gjendja është e tillë, sepse që ka të kalime, që gjendja është më mirë dikon se sa diku tjetër, apo është më keq në Prishtinë dhe vende tjera për rreth rajonet të Prishtinës, se sa për shembull në rrafshin e Dugagjinit. A ndotësit tashmë janë identifikuar, ndotësit kryesor përveç këtyre aspekteve që i përmendëm, domethënë nëse janë termocentralet e Kekut, gjatë sezonit dimrit që myri dhe ngrohja që ne përdorim si qytetar, apo ka dhe diçka tjetër? Gjatë sezonit të dimrit, e thamë, që janë përveç emisioneve, janë edhe faktori kushte atmosferike, ose kushtet meteorologike që janë të ndiku në grumbullimin e ndotjes në shtresat e ulta të ajrit. Në këtë shtres në edhe normal frekuenton populata dhe mbohen matjet. Kjo është një faktor, janë kushtet meteorologjike që janë duke ndiku në ngritjen e koncentrimeve. Kjo për të elaboru këtë fakt që realisht është kjo një shkaktar ose një ndikus në përkeqësim të cilësisë së ajrit, e kemi rastin shumë afër. Para dy dite kemi pas një gjendje alarmante me ndotje të ajrit, gjë që kanë reflektuar edhe në matjet e tona. Në matjet e tona, ndërsa sot kur përmirësohet pa gjendja, prapë i kemi të njëjtit burime emituese. Po, vazhdon ngrohja, vazhdon ngrohja, vazhdon keku, të gjitha burimet janë të njëjta, por gjendja me cilësi të ajrit është tjetër. Tu po kemi diçka smogu, bjente gjendja meteorologjike. Po, kushtet meteorologjike janë ato që po ndikojnë në ngritjen e përqëndrimeve të larta në ajër. Grumbullimin e ndotësve që janë duke emituar, të gjithë ndotësit që emituar në këto kushte, nuk kanë kushte të mira për shpërndarjen e tyre dhe grumbullohen në zonat e ulësirave, si që është orografia e Prishtinës dhe rafshit Kosovës. Dhe mbetet mrena. Dhe mbetet branda hapsiras. Kryosit tampon zonë që mbetet në atë hapsir ku lirohen këto emisione. Deri sa shko dhe më thonë rrimin. Deri sa nuk ka një rrimin të ajrit, si që është kryu sot kemi një rrimin të ajrit matë mirë, dhe me njëherë ka fillu një shpërndarje ndotjes. Nuk do të thotë që sot s'kemi ndotje. Nuk do të thotë që s'është emitu sot ndotja, mirë po shpërndarja ndotjes është e mirë, falë kushteve meteorologjike dhe të ne reflekton me njëherë me një ajrë të pastër. Mirë, ndalim të aspekti, natyrshëm tash këtojnë konstatime, por a mund të përmirësohet kjo gjendje që ne, sepse mbi të gjitha kjo ndëmton në shëndetin tonë, edhe natyrshëm që njerëzit janë të alarmuar për të parë gjendjen, sepse po jetojnë në hapsirat ku edhe ka të i kalimi matë mëla. Qka kemi bërë si institucione, edhe si institut hidrometeorologjik, së bashku me tjerë për përmirësu këtë gjendje? A ka diçka lëvizje konkrete? Po, tash të kthehem, unë jam në këtë rast të përfaqësu institutin hidrometeorologjik. Dhe instituti hidrometeorologjik, obligim ligjor e ka monitorimin e cilësisë dhe përgjegjësi e ka monitorimin e cilësisë së ajrit. Të me tregu çështën ja. Po, me tregu, me informu institucionet, publikun dhe gjithë aktorët që janë pjesë e saj. Me informu për gjendjen se çfarë kemi. Apo marrin ata vetëm një shpjegim se çka kemi bona. Jo, jo. Vetëm çka kemi bona në këtë drejtim. Se dhe kjo është seriozisht kërkesë shpjegime të juaja. Te vetëm një shpjegim çka kemi bona në këtë kandin ton mas ne edhe. Në këtë aspekt ne kemi
kemi ne duar kryq. Asnjëherë monitorimi i ajrit ka filluar me sistem automatik që nga 2009-ta dhe vazhdimisht ne kemi vazhduar të informojmë publikun, gjatë që kemi informuar në forma të ndryshme në bashkëpunim me drejtori të tjera mbrenda agjencionit, janë raportuar ndotësit, janë raportuar shkaqet, janë dhënë rekomandime të gjitha këto. Që nga 2012-ta kur ka dalë raporti i parë për gjendjen 2010-2012, ne vazhdojmë vazhdimisht të bëjmë monitorim dhe informim të publikut. Gjë që në vitet e fundit kjo është intensifikuar me zgjerimin e rrjetit monitorus, sepse fillimisht kemi fillu me 2-3 stacione, mas ne kemi shku deri në 19 stacione, kështu që është intensifikuar edhe janë rrit investimet në mirëmbajtje dhe servisim të stacioneve monitoruse që të kemi informimin për gjithë akterët që pastaj të marrin vendime të drejta se çka të veprohet. Ne nga instituti kemi marrë këtë hap dhe tash jemi në gjendje shumë të mirë, stacionet janë funksionale, raportimi është duke u bën në kohë reale, përmes website-it të institutit hidrometeorologjik. Mirë po që në këtë rast... Pse njëzit të referojnë ma shumë institutit këtë të mocit ambasada? Api besojnë ma shumë mocit ambasadës amerikane, a pse? Ne tash së fundmi kemi marrë donacionin nga Komisioni Evropian për raportim në kohë reale dhe fillimisht, si çdo fillim, i ka ato problemet e veta. Ende nuk është përpunu website-i atë sa duhet që me qenë në kohën e ale që më qenë friendly ose që më qenë i kapshëm për publikun. Mirë po na jemi duke vazhdu për punimin e këti website edhe për mes projektit e MCC, Fondacionit Kosovart Millenniumit dhe MCC-s. Mendoj që në të ardhmen kur përpunohet taman ashtu qysh kërkojmë na të kemi një informim për publikun, mendoj që kanë me u kthy dhe me u thirr matjeve tona sepse janë ma gjithë përfshirëse dhe mbulojnë gjithë Kosovën. Arsye pse po pyesë pse çdo vit po na bën me diskutu këtë temë, po mandej gjatë verës. Kemi diskutu gjithmonë, po mendoj. Unë mendoj që kjo temë do të diskutohet derisa nuk përmirësohet cilësia e ajrit. Për të përmirësuar cilësinë e ajrit, nuk janë veprime që vijnë vetëm nga instituti ose në këtë rast, se ne jemi monitorus, informojmë për gjendjen, por veprime duhet të jenë të ndërlidhuna me gjithë akteret e tjerë, do të thotë janë veprime ndërministrore, duhet që edhe ministrit e tjera të marin obligimet e tyre kërshim mbrojtjes e cilësisë ajrit. Rast konkrete kemi Ministrin e Transportit, e cilat duhet të ngrit kapacitetet e saja në kontrolin e emisioneve nga automjetet. Ajo është një pikë shumë, po, cilësia e naftës dhe transportet Ministria Industrisë. Sa e gjithon këtë bashkëpunim mes institucioneve? Mas ne duhet edhe qeveria me marë prioritet punën e cilësisë të ajrit. E ka marë të paktën. Në vitin e kalum ka pos protesta, ka pos rësullin në kuvend, ka pos debat në kuvend. Lejo ti rëndis rëndë se qka është vepruse, që nuk është marë aspi qeverisë. Unë e përgëzoj se edhe qeveria në këtë drejtim ka bo. Se plani i masave që ka dojnë masë si plan urgent, ka dojnë për herë të parë në 2016-ën, është dojnë në kuvend, në parlament, është propozun nga ministria jo një plan i masave, afat shkurtra, afat mesme dhe afat gjata. Dhe ky plan në atë ko është aprovun nga qeveria. Pastaj përsëri në 2017-ën, është dojnë plan i veprimit për masat afat mesme dhe afat shkurtra nga vetëmi qeveria e tanishme që është, dhe i njëti plan është aprovun nga qeveria. Ky plan i ka qenë si loj plani është aprovu dhe në plan janë përfshit gjitha hapa se qka do të ndërmerë qeveria. Nga ky plan veç kanë fillu të implementohen disa nga masat. Rast konkret e kemi planin e veprimit për cilësin e ajrit. Ministria jone ka pas të hartuar planin e veprimit për cilësit e ajrit. Dhe në planin e masave që ka dalë nga qeveria, nga ministria jonë për qeverin, qeveria e ka marrë këtë si serioze dhe ka bo aprovimin e planit të veprimit për cilësi të ajrit. Kështu që në ditën e mjedisit, vitin e kaluar, qeveria veç e ka aprovu planin e veprimit për cilësi të ajrit. Në këtë rast, merë obligime qeveria që plan në këtë masa që janë ndërmarë ose që parashihen të ndërmiren nga plani veprimit, duhet të implementohen nga akteret të ndryshëm të cilët janë të renditur në plan të veprimit. Kjo është një mas që është marrë nga qeveria, po që nuk është e mjaftueshme që me njëherë të shohim rezultatet. Rezultatet për cilësi në ajrit mund të shohim shumë ma vonë. Për shkak se, aty janë përapa disa projekte afat gjata. Rast konkrete kemi projektin e kogenerimit.
Po, njëni prej që pritë ndodhë, po, ka posë, ka posë vënijës adhën këtë projekt, ashtë janë këto aktere tjerë, qeveria termokose, qeveria lokale, janë aktere që duhet të involvohen edhe shumë, shkurt, është qështje që duhet të involvohen edhe shumë aktere tjerë, për të pas rezultat në cilësin e ajrit. Kështu që në plan të veprimit janë të rënditura të gjitha, vetëm duhet implementim. Për implementim, normal që... Edhe seriozitet, edhe prioritet. Prioritet ka kosto, mirë po është tjetër që është të ndërmarë nga qeveria, e sho edhe një shkurt një sinjal pozitiv dhe unë shpresoj shumë se dhe përmes projektit të MCC-s do të arrihet një rezultat pozitiv se në planin e veprimit parashihet edhe eficienca energjisë. Kështu që projekti i MCC-s, ndoshta po kaloj pak të kompetencat e tjetër kujt, po në projektin e MCC-s është prapa edhe një komponente që do të investoj edhe të eficienca energjisë. Në investime, investimin në eficiencë të energjisë do të ndikoj në reduktimin e ndotjes, për shkak se ndikon në mënyrë indirekte në zvoglimin e shpenzimit të energjisë. Momentin që na zvoglojmë shpenzimin e energjisë, atëherë zvoglohen edhe shpenzim, atëherë zvoglohet automatikisht edhe emisionet, se kur nuk prodhon energji, nuk ki edhe emision. Zonja, le ta fete falënderit shumë, po shpesoj që kur ta bojmë intervjistën tjetë të tronës, të kemi vëfaqën e juaj, ku mund qytetarët të informohen ma detajshëm edhe në një kohë ma reale saj përket ndotjes në nivel Kosove, mos të kemi veç të macin e ambasadës Amerikani, po të kemi edhe këtë macë. Falënderit shumë që ishtë me njëve. Ishte kënaqësi.